Në kuadër të ditës ndërkombëtare të familjes, në Bashkinë Pogradec u zhvillua forumi mbi forcimin e ndërveprimit institucional në fushën e të drejtave ekonomike, sociale dhe mbështetjes së grupeve vulnerabël me praninë e avokatit të popullit Endri Shabani, si dhe institucioneve të tjera vendore të qarkut Korç. Avokati i popullit është vetëm institucion që ka bërë një llogaritje pak të deri më sot të minimumit etik. Është bërë gati 12 vite më parë. Është vetëm një llogaritje që është edhe sot e kësaj dite, që do të thotë që situata është më e rëndë për shkak të inflacionit dhe sot ndihma ekonomike jo vetëm që bën të pamundur që familjet shqiptare të jetojnë me dinjitet, por në disa raste bën të pamundur që ata të dalin nga varfëria e thellë. Ne duhet të flasim për sfidat që po kalon familja shqiptare sot. Është një nga pasuritë më të mëdha që ne kemi si shoqëri. Por kjo pasuri nuk mund të mbahet nëse të rinj detyrohen të largohen nga familja e tyre, sepse në qytetin e tyre apo në shtëpinë e tyre ata nuk mund të shohin progres dhe perspektivë. Ky është prioriteti i punës së avokatit të popullit. Ky takim shërbeu si hapësirë e rëndësishme diskutimi mbi sfidat që përballen familjet në nevojë, përmirësimin e shërbimeve sociale, mbështetjen ekonomike dhe forcimin e bashkëpunimit mes institucioneve dhe shoqërisë civile. Familja mbetet themeli i shoqërisë. Detyra jonë është të ndërtojmë politika dhe mekanizma që garantojnë më shumë mbrojtje, barazi e dinjitet për çdo antar.